Zoja Ademi, ka marrë dritën një shilje nga Këshilli Bashkiak çështja privatizimit të Vllaznisë apo nxjerrja në ankan të aksioneve 100%. Ka qenë ndoshta një prej pikave më të pritura sa I përket këtyre viteve të drejtimit të klubit nga Bashkia. Unë e kam thënë edhe mbrëmë, e ri përsëris edhe sot. Unë jam e kënaqur që arrita të përmbush një ndër premtimet që Vllaznia duhet të kalojë nga publiku në një administrim privat. Përmes investimeve që mundet që të investohen në një klub të rëndësishëm, sikurse është klubi I futbollit Vllaznia. Duhet të theksoj që më ka takuar dy herë në fakt. E kam bërë një herë kur I ndjeri myftar Çela, nuk pati mundësinë që të vazhdonte rrugtimin e tij. Dhe më pas investitor të tjerë ju bashkuan në atë kohë investimit dhe dua të kujtoj këtu zotin Fusha, zotin Çela, Agron Çela, Gjodeta Muli, por edhe Flamur Hoxha dhe të tjerë janë bashkuar në atë kohë për të ringritur atë që ishte në një situatë të vështirë Vllaznia. Pas shumë vitesh Bashkia Shkodër vendosin fakt për arsye që atëherë këshillat e vendosën që të kalonte në një shoqëri aksionerë 100% aset publik. Vështirësitë lidhen me administrimin publik të një shoqërie tregtare, sepse rigjiditeti që kanë administrimi publik është I vështirë. Njëkohësisht, edhe problematikat që lidhen me ndërhyrje të ndryshme në një aset publik, ku edhe në Shkodër ka problemet të që lidhen edhe me kulturën e trajtimit të një aseti publik, por edhe ndërhyrje kriminale, une ritheksoj, kanë vënë në vështirësi gjatë viteve klubin. Nga ana tjetër, edhe nevoja për një administrim më të mirë ka qenë një domosdoshmëri drejt privatizimit apo shitjes së plot. Ligji e ka mundësuar para disa muajsh, vetëm para disa muajsh. Unë dua të kujtoj që para 3 javësh ne kemi marrë shkresën nga ministria ku informoheshim mbi mundësinë e aplikimit të ligjit. Kemi vijuar më një herë me propozimin konkret në këshill, duke kërkuar që të kishim një miratim për 100% të shitjes së aksioneve. Vendimarrja është marrë plot. Pritet që të ketë tani konfirmimin nga prefekti I qarkut për të vijuar me procedurën, e cila do të filloj me një herë brënda këti viti dhe do të vazhdojmë në respekt të ligjit. Ajo që është shumë rëndësishme është që është miratuar jo vetëm procedura ankanti hapur, duke e hapur jo vetëm për ata që kanë kërkuar deri më tani, por edhe për te kufive të Shqipërisë dhe nga ana tjetër përcaktohen kritere të mira të cilat kualifikojnë jo vetëm të interesuarit I sot, por edhe ata që dikur kanë kontribuar për të ndihmuar dhe për të administruar klubin e futbollit Vllaznia. Janë favorit ato të cilët në këtë ankand, ato të cilët kanë kontribute tek Vllaznia. Është e vërtet, ka një kriter të mirë përcaktuar, ku të gjithë ata që kanë kontribuar e demonstrojnë këtë, kanë pikë më tepër në kualifikimin që vetë do të bëjmë në kuadër të privatizimit. Pa tjetër. Nuk edhe diçka tjetër, nuk jemi kufizuar në, po themi, kontribuesit në vitet e fundit. Sikur se ju e dini, ata kanë qenë shumë të pakt. Ndërkohë, mendoj që të gjithë ata që kanë kontribuar në klubin e futbollit Vllaznia, meritojnë që të kenë mundësin që ligjit ju a japë, kriteret ju a japin dhe ne këtë kemi bërë, e kemi bërë duke e shtrirë për gjatë gjithë viteve, kur do që ka dhe një kontribut, është I mirë pritur për të marrë pjesë në konkurimin që ne kemi hapur. Ju keni thënë që ka interes nga disa emra për këtë proces, mes tyre janë edhe ata që kanë kontribuar në këto vite, apo janë edhe emra të ri që mund t'jenë potencial I rëndësishëm në këtë drejtim? Unë disa herë kam pasur mundësinë që të diskutoj edhe me ata që kanë qenë të interesuar rishtazi, por edhe me të gjithë ata që dikur kanë kontribuar. Të gjithë është çështja edhe zemre, është çështja edhe kontributi. Kur ke dhënë diçka për klubin tënd, po tjetër që e shpreh interesin, ata janë të interesuar. Ftesa qëndron për të gjithë. Unë mendoj që po të bëhen bashkë që të gjithë mund ta bëjnë një klub I cili do vër gjurmë edhe më të mëdha se sa deri sot ka dhënë në historinë e futbollit të Shkodrës edhe të Shqipërisë. A e penalizon fakti Vllaznin që ka një borxh të konsiderueshëm në tatime që kalon mbi 1 miliard lekë?
Dhe a është kjo vlerë nxjerrë në shitje pra fillestare ajo dinjitozia për një klub si Vllaznia janë vetëm diku rreth 509 milion lekë është përcaktuar diçka e tillë vlera fillestare. Atëherë duhet të siguroj që është një vlerë konkurruese Ankandi. Në Ankand përcaktohet gjithmonë vlera fillestare ku do fillojë oferta, që nuk mund të jetë më e ulët se kaq. Krahasimisht me të gjitha klubet e tjera, në fakt është më e larta. Po ti referoheni historikut të klubeve si Tirana, të tjera për asetet që kanë Vlora, Partizani me Real, unë nuk dua ti numëroj të gjitha. Kjo është një vlerë fillestare dhe e cila do të ndihmoj të gjithë për të qenë një pikë reference për ofertën. Lidhur me detyrimet fiskale, që janë kryesisht të tatimeve dhe të sigurimeve shoqërore. Ne po presim, në fakt ka shkuar gjatë, por po presim që të ketë një vendimarrje ashtu sikur se është premtuar për reduktimin e interesave, pra heqjen e interesit të borxhit nga tatimet, e cila do të çojë në përgjysmimin e këtij borxhi. Kjo jo vetëm për klubin ton, por për të gjitha klubet në Shqipëri. Dhe pastaj pjesa tjetër është lehtësisht e menaxhueshme. Un kam dhënë një propozim që mbetem atij propozimi. Edhe mbrëmje kam theksuar. Un mendoj që Bashkia Shkodër, sikurse ndihmon të gjitha sportet e tjera, do të vazhdojë ta ndihmojë futbollin. Ajo është pjesë e një jete të përditshme. Asetin klubi futbollit Vllaznia ne shpresojmë shpejt që ta administrohet nga ata që do ta privatizojnë, që do ta marrin në administrim. Që do të mund ta ne do ta shesim dhe ata do ta marrin në administrim. Nga ana tjetër, unë mendoj që kontributi që ne do të vazhdojmë të japim për sportin, qoftë për grupet e të rinjve që janë në mund të luajnë futboll, qoftë me asetet, por edhe me kontributet të tjera, si një qytet që kontribon për sportin, dhe jo vetëm në futbol, mendoj që do të vazhdoj të jetë prioritet i Bashkisë së Shkodrës, sepse është i tillë edhe në programin ton strategjik. Prandaj, ky është një partneritet në kuptimin real, ku detyrat ndahen dhe kontributet bëhen publike. Pastaj do të jenë vetë këshilli do të vendosë se sa dhe si. Dhe unë mendoj që rrugtimi në këtë rast do të jetë një mbështetje vazhdueshme e këtij qyteti, të gjithë neve, edhe si tifozëri për ta mbështetur klubin. Ka një pyetje që lidhet nga fati i disa klubeve në Superligën shqiptare, por që më pas kanë rënë kategori më poshtë, siç është rasti i Elbasanit. Rrezikohet që të vinë investitorë që për interesa të përkohshme ta marrin Vllaznin, ta çojnë aty ku duhet dhe më pas të bjerë ky interes dhe Vllaznia mund të rrezikojë të bjerë nga Superliga. A do të ketë një klauzulë të tillë në këtë kontratë, sepse ka lindur si pyetje nga ato që janë specialistë futbolli dhe që e kanë analizuar edhe fatin e të tilla klubeve? Pa tjetër, fakti që ne do të përfshim në kritere, kemi përfshirë tashmë në kritere, aspekte rigide që lidhen me administrimin, kontrolën administrimit financiar, të rezultateve, por edhe të qëndrimit dhe të mirë administrimit të klubit, janë pjesë edhe të një historiku të administrimit që vetë ofertueset mund të kenë, do t'jenë një garanci dhe nga ana tjetër dhe garancia e parave për të investuar do t'jetë prapë përsëri një kriter tjetër. Unë kam marrë mbi 70 rekomandime, është e lavdërueshme për pjesën e kritereve. Të gjitha ato kritere, të cilat janë ligjore, sepse disa nuk mund të aplikohen. Për shembull, në qoftë se ka pasur propozime që të ketë bashkia 20% të ngelet aty. Nuk ekziston mundësia për shkak të ligjit. Pra, ne kemi bërë një kontroll të gjitha propozimeve për përputhshmërinë e ligjit. Të gjitha ata që nuk kanë probleme dhe janë të përputhshme me ligjin, do të jenë pjesë e kritereve që ne duam të përfshijmë, duke përfshirë kështu të gjithë mendimin e tifozërisë dhe atyre që kanë dhënë kontribut në konsultimin publik. Ademi, tifozët besoj janë të interesuar kur mund të përfundojë ky proces, prafërsisht kur mund të kemi mbyllur procesin me hapa që ju keni planifikuar dhe e dyta, sa kënaqur jeni me menaxhimin e bashkisë në ndërtimin tuaj tek Vllaznia. Llogaritë lidhur me administrimin e klubit do të mund t'i bëjmë në një kohë kur mendoj që të gjithë ne do të jemi më të kthjellët. Sigurisht unë kam folur gjatë këtyre viteve për probleme shumë të rënda që lidhen jo me administrimin brenda, por edhe me situatën jashtë dhe shumë nga gazetarët në fakt e kanë thënë këtë dhe e kanë demonstruar. Është e vështirë në fakt për këto raste të gjahen fakte. Megjithatë, prokuroritë në nivele të ndryshme kanë pasur mundësinë, unë kam qenë një ndër ato që kam dërguar në prokurori një padi, një kërkesë, një denoncim për këtë çështje, nuk ka pasur një vendim. Gjithsesi, aspekti që lidhet me administrimin, vështirësitë që ka pasur Vllaznia,
konfirmohen, por nga ana tjetër aspekti ligjor I respektimit të ligjit Vllaznia mbetet klubi I pastër në Shqipëri dhe që respekton ligjin. Kjo e konfirmuar nga të gjitha kontrollet dhe auditet e jashtme, por edhe kontrollet të lartë të shtetit. Shumë e rëndësishme është që ne të vijojmë me privatizimin dhe me shitjen. Procesi do të vijojë pas un po e përshkruaj, pas konfirmimit nga prefekti I qarkut të Shkodrës të vendimit të marrë nga Këshillini, do të vijojmë me shpalljen në buletinin e publikimeve publike për ankandet. Më pas do të ketë një periudhë, besoj duhet jetë rreth 20 ditë, diçka rreth 20 ditë ku presim ofertat. Më pas procedura kërkon ditët e veta për të vlerësuar dokumentacionin ligjor dhe dokumentacionin financiar dhe shpresoj që nëse do të ketë një fitues, ai do të shpallet më një herë. Nëse nuk do të ketë fitues për shkak të problematikave ligjore apo problematikave të paraqitjes së dokumentacionit ofertues, ne përsëri do ta ripërsërisim. Kjo është procedura e ankandit. Unë shpresoj që me shpalljen e parë ne të mund të kemi në rregull të gjithë aplikuesit që aplikojnë dhe të shpallim një fitues. E rëndësishme është që procedura do fillojë më një herë. Unë shpresoj që brenda 10 ditësh më një herë, sapo prefekti ta miratojë, më një herë do të shpallim ankandin.